Projekti Bashkimi Evropian është për zhvillim ekonomik, ka të bëjë me inkurajimin dhe punësimin e të rinjve të cilët kanë përfunduar arsimin profesional. Udhëheci për arsim dhe aftësim profesional në Ministrinë e Arsimit, Ragep Gjoshi, tha se arsimi është ekonomi dhe ekonomia është arsim, prandaj këto të dyja janë të lidhura me njëra tjetrën. Ne duhet përgatisim këto shkolla kuadro për tregun e brendshëm, por natyrisht edhe për tregun e jashtëm, sepse kjo rinie e mrekullueshme që dallon prej shteteve tjera është e gatshme për punë. Argentina Grashdani nga projekti Suez Corporation tha se 1/3 popullatës në Kosovë shkollohen çdo ditë, prandaj duhet punuar më shumë në këtë aspekt. Projekti jon ka tre shtylla. Shtylla e parë ka bërë me intervenime në shkatësit e trive në Kosovë të jenë të dalin në kërkes me tregun. Intervenimi i dytë ka bërë me informata që cilën e kanë të rritë për tregu janë punë. Shtylla e tretë ka të bëjë me intervenime që i kemi në sektorin privat. Ndërsa Skender Konushevsi nga Swiss Diamond Hotel tha se sektori privat në Kosovë ka nevojë më së shumti për zhvillim, sepse me zhvillimin e sektorit privat zhvillohet edhe arsimi profesional. Me një kualifikim profesional të mirëfillt dhe të fokusuar në kërkesat e ekonomisë së tregut, mund të kemi zhvillim ekonomik, mund të kemi rritje të punësimit, rritje të investimeve dhe të produktivitetit ekonomik normalisht do të jetë edhe një punësim i rregullt. Gjatë këtij diskutimi u tha se viti 2015 do të jetë viti i zhvillimit në kuadër të arsimit profesional.